Në këtë tunel, në qafgjash të Sarandës, thahej dhe përpunohej kanabisi i sekuestruar mbrëmjen e djeshme. Në pranga, policia vuri 20 vjeçari Ngentjan Muhollari, banues në fshatin Metoq, ndërsa ka shpallur në kërkim 27 vjeçarin me iniciale L.O. banues në Sarand. Ndërkohë, ka nisur procedimi penal në gjendje të lirë ndaj 7 grave dhe vajzave, të cilat akuzohen për moskallëzim krimi, por nuk sqarohet roli i tyre në procesin e përpunimit dhe tharjes së bimëve narkotike. Në total, në tunel u gjetën 41 kg 850 gram kanabis sativa në formë boçesh, 423 kg deg bimë, gjethe dhe boçe, si dhe 192 kg 95 gram deg dhe gjethe në formë byku. Bimët narkotike u gjetën në tunelin që rezulton pa pronar, pranë vendit të njohur si në stacionin hyrje të Sarandës. Sipas policisë, tuneli përdorej për përpunimin dhe fshehjen e kanabisit. Sasia e drogës së sekuestruar është transportuar me dy furgon të policisë. Në këtë aksion kanë marrë pjesë edhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë, po hetohet edhe për të tjerë të përfshirë në rrjetin e trafikut të drogës, që dyshohet se kishte destinacion Greqinë.